Shfrytëzimi i nën tokës për nxjerrjen e hekur nikelit në fshatin Plas të bashkisë Maliq do të sjellë shpyllëzimin e masivit pyor që rrethon zonën. Prej disa ditësh, subjekti i paisur me leje minerare ka filluar prerjen e pishave mbi 50 vjeçare për të përgatitur ndërtimin e infrastrukturës për nxjerrjen e mineralit. Në arkun kohor të 10 viteve, kontrata parashikon prerjen e 100 hektar sipërfaqe pyore. Siç shihet dhe nga videot e xhiruara nga banorët, këta të fundit u kanë marrë punojësve motorsharrat dhe kafshët e punës. Për ta zbatimi i projektit, do të shkaktojë një masakër midisore që do të zhduk kurorën e gjelbër dhe ekosistemin. Ato janë 50 vjeçare. Të mbjella, se unë jam 50 vjet janë vetë unë, kur kam gjenë unë një vit, jam mbjella atje, kam mbjelli mate, babalar të gjithve. Unë gjitëm, dhe shtë shikonim, 10-12, 1 hektar, pisha masakër, oksigeni, rathpar, oksigeni, ujit, po i kushdoj, pema nuk ka ujit, fshati nuk ka ujit. Ato prona janë në pronat e fshatit të Plasës, janë të banorve të Plasës, edhe ata njërës që kanë venë dorën në mbi prona tona, ata duhet i venë gishtin kokës, në të kundër pasaj do gjenë përgjigjen tonë. Banorët kërkuan pezullimin e punimeve, edhe pse kontrata detyron subjektin të pyllëzojë një sipërfaqe për 170 hektarësh me pish dhe 28 hektar kullota për një periudhë 10 vjeçare. Sipërfaqja pyore për 100 hektarësh në fshatin Plas u hoq nga Fondi Ekonomisë Pyore me vendim të Këshillit të Ministrave në vitin 2017. Ky vendim i hapi rrugë Ministrisë së Industrisë dhe Energjetikës dhe asaj të mjedisit për të pajisur me leje minerare dhe mjedisore subjektin që do të nxjerrë hekur nikelin në territorin kushtrien masivet pyore të fshatit.